Por dua dhe një ndërt fundit. Një fjali për ekipin kombëtar, vetëm një fjali. Jo, ekipi kombëtar është një simbol dhe është një përfaqësim i jo vetëm i vendit tonë Florë, po i gjithë shoqërisë tonë. Kështu që kur ajo ec mirë, na bën mirë, na bën stimul, është një serum që i injektohet. Kur nuk shkon mirë, pastaj domethënë. Jo, kisha fjalën, një fjali vetëm djemve, një fjali si kapiteni, le të themi i përhershëm, një fjali vetëm djemve ku gjezi. Që me i thonë djemve, jemi shqiptarë, s'ka asgjë që është e pamundur. Okej, me këtë do e mbyllim. Falenderoj pa mas.